I krahason me janarin në një video të kaluar, arritjet e muajit të parë të këtij viti dhe konfirmon se të ardhurat janë realizuar 140% më shumë. Të VSH-ja afro 200%, si dhe mbi 8.000 punëtorë janë shtuar në skemën e sigurimeve shoqërore me një rritje fondi prej 80 milion lekë. Në këtë tregues ndikimin kryesor ka lufta kundër evazionit fiskal që filloi në muajin shtator, ndërsa sa I përket taksave mohon të kenë dhënë qoftë edhe ndikimin më të vogël. Absolutisht jo, taksat janë njëjta ato të vitit 2015, tarifat po të thonë, dhe shtesa ka ardhur siç thash të minimizimi I evazionit fiskal, të rritja fuqisë punëtore siç janë shtimi I numrit punojësve, që thash janë rreth 8.000 punojës janë shtu siguru për vitin 2016. Drejtori I Drejtorisë Rajonale të Tatimeve Shkodër, Hysaj, thekson se çdo biznes kontrollohet në mënyrë të përditshme nga zyrat fal informacionit të skemës. Ai I kujton biznesit që t'i kushtojë rëndësi lëshimit të kuponit tatimor, ndryshe sanksionet nuk falin asnjërin. Në momenti I parë I kontrollit, subjekti penalizohet me një gjop 50.000 lekë të reja. Dhe në qoftë se ky subjekt detyrimisht me ligjin se operojmë me ligjin e vjetër, në qoftë se ky subjekt vazhdon dhe herën e dytë që mos lëshojnë kupon tatimor, gjoba e tij është dy fishi I gjobës së parë dhe herën e tretë këto do shkojnë për njëjtë penal. Kontrollat janë përqendruar tek bizneset me risk të lartë evazioni fiskal, pa harruar të gjitha llojet e bizneseve, por mos prisni që të shikoni më inspektor lartë poshtë në rrugë. S'do ketë më inspektor në rrugë që të ecin dhe të kontrollojnë marë bizneset, por inspektorët e drejtorisë rajonale tatimore do shkojnë në subjekt ku paraqitet që thash që është në fillim që ky subjekt nga paraqitja që shohim në sistem dhe nga puna që bëjmë nga zyra që ky subjekt paraqet risk evazionit fiskal, në atë subjekt do shkojnë. Subjektet që realisht janë të rregullta mund shkojnë shumë kohë edhe pa I shkuar inspektori I tatimit. Por ka subjekte që paraqesin risk të lartë dhe mund të shkojnë një herë, dy herë, tre herë, pesë herë deri që ky subjekt të shkojnë dhe të deklarojnë rregullisht gjithë dokumentacionet dhe xhirat që kanë për të paguar detyrimet që I jep ligji. Gjatë kësaj periudhe në Shkodër janë kontrolluar edhe 33 biznese, të cilat deri para fillimit të këtij viti kanë pasur mandhra pa faturë. Sipas drejtuesve të tatimeve, ata kanë respektuar afatin që ka qenë data 31 dhjetor dhe nga 1 janari tregojnë vetëm mandhra me faturë tatimore.